Shoqërisë së paharruar shkollore. Ishim shumë të vegjël ne atëherë. Kur u mblodhëm nga tërë Shqipëria, stina e vjeshtë u kthye pranverë, kur në kokën tonë zinte rrënjë dituria. Në Shkozet Durrës, shkollë mekanike, ti prej Zotit në shekuj paç bekim, dashninë vëllazërore ndër ne e rrite e në jetë jetës do të mbetet kujtim. Ata profesora që na dhanë mësim, në mendje tona kanë për të mbetë. Kush na vdek, shprehim ngushëllim, e kush jeton, pastë gëzim e shëndet. Mora vesh se paskan ndrrue jetë. Për në parajsë tre mendje t'urta, Hyki Osmani, mikja jonë e shtrenjtë, dy yjet Hashim Xhixha e Ali Kuka. Viti i largët 1976, që me lot në sy na ndau ndër veti, për 50 vjet nuk u takuam bashkë, veç sot që na lidhi shok interneti. Mbi 40 nxënës që ishim në klasë. Falënderojmë këtë faqe Facebooku që na mundësoi me shokë të flas, po nis me kuksianin Ramiz Dauti. Po i rreshtoj me mall shokët e mi, që pesh m'u çua zemra kur i gjeta me Ilir Abazin nga Sllova Peshkopi e me direktorin simpatik Mark Ndreca. M'i shtoi rrahjet mua zemra në bark, kur në Shqipëri të mesme unë erdha të flas me shokun Zija Lila në Shijak e me atë lushnjanin e mirë Sali Çela. E drejt juglindjes zbres me ngadalë, në këtë behar ku çel zambaku, te Ramadan Lufe vrapin kom ndalë, e takoj korçarin Defrim Tabaku. Dashnia për shokët qejfin ma solli, se për miqtë e vjetër të djeg malli, u kënaqa me shokun Koço Bicolli e me Nasibis Aliasin nga Skrapari. Shpirti im bujar nuk ndien qetësi, po ia hjek zemrës gjithë këtë merak, më ndihmoni edhe ju imja miqësi të lidhem në Messenger e WhatsApp. Fotografitë që unë i kam bashkue Me vargje në Facebook po i paraqes e shoqnisë së paharruar me i urue gëzime të pandalshme e veç sukses. Shokë, me këtë vjersh, përshëndeti gjithë shokët edhe i ftoj me datën 3, ditën e shtunë, në orën 10, në sheshin Skënderbej në Tiranë, për të ba një takim gjithë së bashku. Edhe ata që nuk kam mundësue me, me gjetë, do ta qes në Me që YouTube-a ka shtrirje ma gjerë, ta qes në YouTube, edhe do ta shihni atje. Mirupafshim.